Albania. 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 Ja çuna. Ajo do jetë ma keq se ky. Ajo ndoshta të pret prej këtij ma harë në gja. Ky të pret prej asaj. Ta po ngelin të dy. Mi pa komput? Come ti chiami? Ero sola o fidanzata? Eri cansata o soltera? Soltera. Beviamo caffè, conosciamo? Ah, Tu e io. Conosciamo, io mucho tempo aquí. Eh? Che vogliamo? Casa? U bën bashk. Ajo të kujtu se ky Dai numero. ka mi dhënë me hangër sole, ka me fut shtëpi. Ose din ajo se ky a pa shtëpi për veti. Shi, ti dha numrin. A me dit Dai ajo. numero. Così beviamo caffè se te gusta. Edhe ky do pim kafe i thot. Ka hallin me, ku me kalu natën sonde. Ja, e gjete ku me nejt sonde, vlla. Come si chiama? Alondra. Allora ti scrivo un WhatsApp, ok? Ok. Grazie. Solo lo agregas. Però non ti disturbo se tu tieni Ah, ¿tienes Non tarjeta? tengo carta, Ah, quando paga per me te do io denaro, te do io. Ajá. Te pa- Pongo los dos. Per dos, los dos. Muchas Yo pongo gracias. Tu eres muy buena, Ay, ¿cómo le hago para el otro? te pago io, No sé, aquí no se dice la otra, la máquina. te do io denaro. Ah, muy bien. Per favore, aiuto a me perché io... Occiuna! Muchas gracias. E ti kërku lek, ha? Jo, do më bëj biletën se është me kartë, unë s'kam kartë, vlla, di jap lek i thash unë. E ti Muchas gracias, poi aiutarmi, per favore. Sí. Gracias. Ay, es que no traigo la otra. O ne, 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 çuna. A ke mja vën lek cak? 1 euro, vlla. Ay, no. Non tieni? Es que no tengo la tarjeta. ¿Y cómo pero se fa? Dice que necesitamos la máquina. Oddio, posso passare così ti pago un caffè? Per favore. Ah, tarjeta de crédito. Tengo de credito, A ver sì. Oh, si buono, posso tieni un attimo, aiutami. Sì. Però, ah, un momento. Mhm. Tarca de credito, tengo. A ver si agarra acá. Ah, bueno. Grazie che tu mi aiuta perché io Si thot robi thuj ma maj pak telefonin, orë. sono un po' emozionato perché ho cancellato, ero in Colombia, Ah, aquí così, ajá. bueno, A ver, al revés. l'ho conosciuto. Ah, dice que no. Paga tu per me te do denaro, per favore. Te do denaro, ora. Es que necesitamos máquina para No meterle hay a máquinas esta. aquí para recargar. Fammi passare, signor, per favore. Sí, no hay aquí máquina. Es que no traigo la otra. Oh. Non tieni l'altra? Aiutami, per favore, perché se no io ti do denaro cash. Sí, es que también traigo dinero, pero no. Vabbè, traigo lascia, mi tarjeta. aiuti, grazie. Come si fa? Non posso entrare. Ajá. Se pago allà nel centro, arriva qualcuno, gli do denaro nella strada. Io vengo, se qualcuno arriva, gli do denaro e passa per me. ¿Dónde? ¿A dónde va? Yo voy a. Centro, io. Ah, él va al centro de. Centro. Y no. Es que voy para Topalcán. No tengo que transbordar. Te agarras a Borón, Ajá. Posso venire? Ahorita agarras aquí recargas y ya le pagas. ¿Sí? Gracias. Muchas gracias, Grazie. signorina. Muchas gracias. Puoi aiutarmi un attimo che tolgo la borsa? Sí. Per favore, grazie. Oddio mio. O vlla, na falë, vlla, se mi ha aiutato sta ragazza. Bravo ragazza, bravo, bravo. Buona persona. Questo è Buona persona, buono. famoso. Sa e bukur që nga vlla. Po, e gjete ku me thjetsone, vlla. ¿Qué dice? Dice che tu eres muy linda e ti sta bien esto, muy simpatica. Ah, muchas gracias. Gracias. Grazie. Però come te chiamas? Alondra. A Londra io sono a lungo, esto Dionis. Siamo amigos. El O sa e bukur që nga vlla, miku Zari vlla, viva Messico. Sono muy emozionato, perdonami. Mm, Posso? No se preocupe. Stiamo qui che abbiamo un po'. Jam shumë i emocionuar sot, do shok. Qështu e ka shtypi 8 muaj. Kap një anën në shkej shtëpia, kap një anën në shkej shtëpia. Bravo, bravo. Bravo. E ke hok. Dice che tu sei una persona che aiuta. Ah, Mo ti do io denaro col ticket. Quanto costa il ticket? 30 pesos. No Sí, pro sí. $2. Non problema, menos. non problema, ora ti do io. Però tu vivi aquí, sei della città del Messico? Sí. Ah, quindi sei sola. No No boyfriend. Con mi familia. Possiamo papá. tu e io, perché io sto qui 3 mesi. 3 mesi, possiamo conoscere caffè se ti gusta. ¿Y vienes por el mundial? Io sto qui perché io sono per mondiale anche voglio vivere in Messico, comprare casa a Cancun, Ah, muy comprare bien. appartamento, però sto studiando quale appartamento comprare, o qui o... O en Los Cabos. También o- está o- bonito. no, ¿cómo? Los Cabos, Baja California. Tu vivi in California? No, he ido a. Es S'ka en për ja merë México. çantën. En Los Cabos, S'ka Baja për ja merë qatë çantë. Però io voglio comprare casa, vivere qui perché mi gusta Messico. Però más o menos aquí me gusta o Veracruz, Ah, o Veracruz, ¿es lindo? también. ¿Dónde es más lindo en México? ¿Cuál es zona? Oaxaca también. Es Guau. bonito. ¿Dónde está Oaxaca? Está cerca de. Kënosh ati njek o vllarë, që ti filmi, rë. Ka lezet mi njek. Muchas gracias per tutto. Perdonami che io però Con esa muñeca. però tu eres muy linda chica, positiva. Persona, ja, tip filmi, tip telenovele. Ka lezet me njek nga fillimi, episodi i parë, fillojmë. Famoso. Anche io famoso. Io sono lui cantante, io attore del film. Sì. Lui fa film. Ja thove? Piacere. Piacere. Beni like e çuna, të shkojmë 100.000 like e çuna. O Deni sa, qa të faj kam ose ndodhin mua vlla. Jem rregull ti vlla. Qa të bëj se më dalin këto direkta vlla. Scusa che sto hablando. O vlla. E gjete hotelin personin duket. Po, faleminderit Gerald Mira, la gorra. El bigote. O ligjet e rrugës. Ma tu che fai más tardi? Se vuoi beviamo caffè, te chiamo. Te gusta o no? Ja kanë problem atje jashtë, o vlla më ju kthy telefonin, mishit në video. Atje kanë shef për shembull me dal, me ba. Më janë kthy shqiptare shkarme që shto ta fusin shap tureve, ta fusin shant, e të fusin dhe najtë shame me rëbëshë. Që të tuja, ka lezet, se buzëqeshin, janë happy, të nimojnë. Ma kupton? No. Të majnë mrena në shtëpi, se kjo aty shku ke shtëpia. Mos mendoni ju se kjo të marrë me kalu rrugën me ta. Me gusta mucho Città del Messico. Non faccio la barba, non me gira qua e là e mi sono un po' senza dormire. Però io quando mi vesto bien, Ja, hovi me pak, larg e larg, s'kam ku me fjet. Che që lali ty a moj. O nene, nene. A, mira ti. Bravo, bravo, bravissimo. Él dice che tu eres muy simpatica. Bravissimo, O çuna. bravissimo. Bravo. Ah, dice che eres muy linda. Ah, Eres muy muchas gracias. Davvero se eres muy linda tu comunque. Quanti anni tieni? Mucho? 27. 27, bueno, io 39. Ah, Sì. ¿y él qué edad tiene? No, quasi, Boss, quanti i anni? famosi, gjas me kam shumë veta live e këne nena, mërsone ke shtëpia se ke interes dhe ti. A kupton se po thjet ai natë ke shtëpia jote, unë do të fus live, do të rritet akaunti ty, do bëhesh e famshme dhe ti, ke me fillu me bë lek dhe ti. Skena këtu, skema emigrante. Te dove vive? Oh, periferia. Ora, kjo. Más tardi io te scrivo, se te gusta beviamo caffè, cappuccino, Te doy mi Instagram si quieres. Instagram sì, anche WhatsApp, WhatsApp, vieni? También. Ok, tieni un attimo. No, tengo aquí Instagram, ¿No? tengo aquí en este teléfono. Ah, está transmitiendo en Instagram. No, tengo aquí Instagram. O çuna, Ju, ka ju, thënë nga Alli, thjeri 50 vjeç. Ka gjetur mua. O Tioni, sa faj ka, mu se më kapi veta, vlla. A si lloj faj vlla, ti e krejt në rregull, e ka fajin ajo. Kjo më dha vetë dhe, sto hablando Po, del Mexico de. Po, vetë folja jo. Vetë tha, hajde me mu. Ti si tha gja, vlla, ti jem rregull. Qa, Po si thash gjithë fare, vlla. as i ke tha ti, vlla. I kretë më rregull. O vlla, qa ke bërë në gjë, si ke kaluar? Mirë, Po vlla. habla espanjol? Ti, Yo sí. No, él. Ah, you say muy guapa, muy guapa. Muy guapa, dice él. gracias. Lungo. O nene, nene, Buono çuna. persona, buono persona, buono. Grande, muy, muy famoso, muy famoso, muy famoso. Ja, motre. No escucho nada. Ah, Muy famoso. Po e majte i natë në shtëpi, ta pri zoti marr. muy famoso, dice. Si. Po çuna, bëni çik like për 300.000 çuna. Facciamo l- Po vlla, qa fati kam unë, vlla, jam me fat, vlla, e pranoj. Jam me fat. Je vlla. Për zot, Messi dhe rruga mirë këtu, va, sto dicendo che sono fortunato che sono in Messico, perché Messico è un bel paese, tiene mucha cultura. Po jetë e shutën e band kriminela ajo. Do e kenë qu kriminela që shkën në aeroport, prit imigranta, birgina, do jetë e marra jetë e shutë e grupi, po kur ta shohin grupi se s'ka lek as për bilet. O të djek, jo për. Eci me like e çuna të tërë. Eci me like, sto dicendo fate like. Se abbiamo mucha persona. Vamos, ma centro è lindo il centro di Città del Messico, centro. Ajá. È muy lindo. ¿Hacia Po dónde vlla, vas? ti është jashtë shteti që shtu do të me qanë Dia, ka për zotin me borë që gjona si ban ky. A kupton që ja shef, e kapi gocën e ujë, e kapi në aeroport, ka hip në autobus me ta i ka prej bileten, e shet live, me demek am të të bë nere, am të të bë të famshme, a kupton, me demek do të qes për kafe, që ky tash nuk i hiqet ma, o vlla. Kë i thotë jam të shku ke shtëpia, mirë i thotë jam do ardhë unë me ty. Nuk i hiqet ma ky. La gente Duhet me qanë i shkaf, mi bash të gjona atje ku është ky, Meksik, Kolumbi, me kalu, me pa si ky. Shife. Come se fa? Sto, poi Më shku qifti jem atje, bllokohet. O, bo, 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 ka me hi, ka me hi, ka me ja fut, edhe në vjetor, i ka shok. Që njeri. Robi Torino. E, zëri madh. Hiku dhe interneti, bosit. Bosit me kartelit Meksik, hiku interneti. Vero, vero. Dico che Benaro. Që e s'ka valë, që ato hyjtë e zona kartelave, ke zona aty në tipash. Normal që s'ka valë, i kanë fik valë. Ne ne Ato zona. hyjnë në zonë kartelash. Nuk e di si ku ato hikë. Playa, non c'è. No. Aquí no. Aquí no hay Che la. fai nella vita? E s'ka për t'ju Studia. bo ferrë, shok. Rëp ka për t'ju bo ferrë. S'ka për t'ju largu ma gocuj. No. Shife. Nuk e la rahat. ¿Psicóloga? Ammazza! Psicologa, re, vlla, un cam... Io tengo bisogno di una psicologa, re. Ah, Per favor, te lo giuro, non sto scherzando. Tengo bisogno di una psicologa, Ciuna. Psicologa, Ciuna. Ti giuro, non sto Nuk ka në scherzando. destinacion, për shembull, a kupton se ku të nalet. A jeni dhe po, nuk shef hiç ka tabelat komunal. Ku të nalet kjo? Nuk Ky nuk ka destinacion hiç. Veç ku të nalet kjo. Ku të shkojë kjo, ka për të shku dhe ky me ta. Mi aiuta anche a me un po', tengo un po' di bisogno. Quanto prende tu? Mucho per psicologa. Poco, porque ahorita como voy empezando, Facciamo una diagnosi a me per psicologia un dia che tengo bisogno. Sono muy stressato perché mi morderono aquí, me hangën krahun i thash tu. Un ladro mi rubau, mi mordiu aquí. ¿Qué te mordió? Mi mordiu perché mi rubau il telefono in Colombia. Duket e kuptoj Zombi. ajo skenën se atja Arrivo- po, të vërtet ajo. Mi mordiu a me I filmit. aquí. Fino. Dos, erano in dos. Uy, qué feo. Sì, non sto scherzando, mira. A Bogotà anche. O vlla, kam internet vlla? Ah, qué miedo. Special vlla. Si. O vlla na falë se po flas shumë vlla për zotin. Jo, vlla, jepi gaz ti. Më kupton se unë jam çik emocionuar tani vlla. Sto dicendo Ku e ke destinacionin ti vlla shtesh? Ku i të shku? nuk kam destinacion unë vlla. Për kokë plakut jo vlla. E kam seriozisht. Ku të vlla. nalet ajo? Tani ku të dalet kjo do vetë edhe unë vlla. Jam Adnan. A ju thashë. Nuk di gjë, veç ku të nalet ajo ka mu nal dhe ky. Po. Io, io scendo dove tu scendi che ti do denaro. Poi tu vai, io vado, trovo hotel solo. Ma tu, adesso dove tu vivi cerca al centro? O meno. Más o menos. Quanto chilometro? Ay, no sé. Del centro. No sé. 1, 2, 5, 6. Kilómetros, no sé, pero sí está como a una hora. Estoy a una hora. Un'ora dal centro, è mucho. Oh, città di Medellin è 27 milioni, 30 milioni di Një orë me persone. shku në qendër, thot ky. Ti si ba ky, sikur ato shku në Mora- qendër. Nuk e din ajo se ky Jo, do do shkoj ku vete, shkoj ajo. Ka me një kam a kam se. O çuna, o vëllë Vlora, tani o çuna, na bëni çik like e sa më shumë se lungu është hallexhi vlla, Dionisi hyn për qef TikTok e çuna. Bën në i gallat. O vlla, ¿Sale de acá o de San Lázaro? o lungo. Po vlla, më thuaj. Tonë je kollovarte ajo vlla sonte. Nuk e di vlla, të shikojmë ç'a do ndodhi vlla. Unë i mora numri, i mora atë muhabeti, mos ta them kështu. Po çdo gjë bëhet dhe avash avash vlla, më kupton? Tal vez me puedo buscar uno que esté efectivo. Jo, o vlla, gjanat e mira bëhen shpejt e shpejt, mos e le me shku shumë se të lën rrugër. E di unë, po e di sa ka këtu si kjo vlla. Po, s'pas as ish kjo, si kjo. Dej ku gjesh tjetrën vlla, të pak punë. Mi fillu nga fillimi me rrejt dhe herë. Ma mirë, merru me Kapa i shtatë. tjetër këtu, e kapa i tjetër është këtu kra djathë. Jo, po mos u merr me ta si po Turista anche io. Vieni qui. Vedi mucho turista aquí, o çuna. Hajde me like e çuna e si për 100.000, ju rujt zoti, ecni sa më shumë Allah. O vlla, kape Like e për fare viral. Shtypni zemrën la kopa. Pyete herë me ka jeton ti. De acá de México. Jam e tella, po bëjmë abe. Stiamo hablando. Ah, vive con chi? Con famiglia, mamma, papà. Con mamá, con papá y hermano. Oh, Grizzly e çuna, Grizzly. Grizzly, cartello di Grizzly di musica Allah. Si jetoka me familjen. Që nga të ngel jashtë nuk e lungo, që nga të fjetë Po. poshtë ursë. Shif hidhju naj tjetre. Shif gjen naj tjetër. Eso es como Thuj shka ka azil. Rëp shqiptarët ku s'din qa me bo mi i shtet o vlla. Azil thënë. Qkoj e ku qkoj. Kur s'ja dal, vetëm shqiptarët e kanë qëta vlla. Në azil. Me na majt shteti, ma mirë. Si. yo. Fatti un avion Po per s'jam i me. zoti me bo në gja, pakën let ma i shteti, që që rëp. Jeci me like. Azili o, është çuna, bëni dhe plani follow B. të tjerë, o, njerëz të tjerë. Plani im është i do iki në Vera Cruz, vlla. Do shkoj në Vera Cruz. Vera Cruz është një vend spektakolar. E se të... Aquí, Veracruz, más o menos con bus. 7 horas más o menos. 7 ora Veracruz, o çuna, do ikim ke plazhet e Kolumbia. E, di Meksiko, Meksiko. Po pra, po do të me kalu natën sonë e mi vend, vlla, se s'ke si shkon në Na Santa veni Cruz, po tëra. pa pushu pak. Eh? Si? Do të mja zanë shtëpinë në njonit sonë, vlla, do të me pushu për me hik nesër në Santa Cruz. Nuk keni internet mira. No. Unë se dia s'ka do ikje çuna. S'kam internet, alla ja erdhi, erdhi. Erdhi tani. O çuna, ecin tërë me like vlla, sa më shumë, o çuna. 1000 veta, 2, 1200 veta, na ndihmoni me like, ju rujt zoti. Ecim sa më shumë, o çuna, like. Fat. O çuna, ecim me like. O le like, po mush i menen me gjithë e vend sonë, o vlla. Po, po. Hajde çuna. Ky ta ka nej garazh. Na bëni follow të tërë lungën e firit. Si vlla? O vlla, shif, gjej ku me nejt sonë. o Kam vlla. internetin. Ka internet. Po, po e kam gjetur unë. Kam internetin vlla. A kam internet vlla? Pse s'vjen loja vlla? Këtë mirë ke internet, vlla, pak me copa. Nuk të nëgjoj vlla. Ke shumë mirë internet. Ue. Tani merdi, merdi, tani merdi. È arrivato internet. Po, po. Perché mira, non va internet bueno, mira. Ma no, ma perché? Ku ja sa internet? Ma perché? Po, po, po. Merri edhe qatë internet. Ah, Ty me të hap internet, o vlla, ty me të hap prit, prit, internet. ja erdhi, prit, prit. Po, ka ardhur një pesë herë deri tash. Attesa di connessione, no internet. Me 50 herë ka thënë erdhi, erdhi. O vlla, thy me të hap internet, o vlla, internet. Se me shit live, A erdhi ke vlla? deri që aty. Po, po, vlla, erdhi. Tani erdhi, tani erdhi. Se shtypa avionin. E, shtypa avionin, se herë ngeca i vlla. Nxehet telefoni. Voy a aiutarmi un attimo per favor tenere esto. Ah, Sai perché se basta, riscalda il basta, telefono internet. da esta, mira. Esta U mërzit ajo, vlla, duket ajo mërzit. E bani grop dhe kjo burr. Sì. Te shit në kamerë, thuti gja kuku. Grop ma shumë ka shit në kamerë ata si vete. Ci stiamo? Martini, habla un po' con él. Dici, di che non sono annoiata. Je me hongër? Pero él habla español. Habla español, habla. Ke me hongër i di? Bueno, bueno. Che mi hanno buttato? 3000 punti. Cosa mi hanno buttato? Mi hanno buttato qualcosa? Cos'è? Qa çuna, çuna, s'po shikoj me una. Ja, rëpsonte s'ma me menja, se ka me mujtë mja e menën për aseri. Në gjella? Si ja drejto kamerën në kokë, së thot ajo me veti. Ore, shako kaq interesante, thot si ma kthe kamerën. Unë s'jam të bona i gjo, thot. Ah, jam me tip budale, thot, si ma kthe kamerën. Ma perché? No, él habla con, no con noi, con altro ride. Oh, kësa më gjuajtën e çuna, se ka gjuajtën një gjë, do një ca gjuajtën atë. Kush për gjuajti e çuna? A më dëgjon o vlla? Po, po, të gjoj, të gjoj. O vlla, kam internet. Tek takin, vlla. Ku po internet? Kam internet po, a? Po, po. A, sa mirë. Uza. Trëndelin, moj trëndelin, tha. E shkreta, thot me veti, është që më gjeri mu mu mra me ta. Ko të i kamerën njerit. Ose la njerin rahat e shok. Pa sharëp ta është hangë me ta kthej kamerën që këtu. Po çuna, Ti në autobus, të shku ke puna, me ta ardhë njani me të gjitha afër me sendiljen, e vesh me ta maj kamerën gati. Ti të thanë me veti, e si arëp që më gjeri. Oh, ne, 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 që do bet Meksike, çuna. Do bet nami Meksik, çuna. Ne që bëjmë në kot, a du mërzit, asaj a di pëlqy. Që kur filloi ishte follow, follow në Instagram. Pastaj si? No, sta dicendo non è che ti disturbo io, se no. No. Se no me ne vado. Eh? Sicuro? Sí, seguro. E dice che ti disturbo, vado via, ti lascio solo. Non ti disturbo. No, no hay problema. Sicuro va bene. Io non voglio problema. Voy a ver la línea para ver cómo estoy. Creo que la La linea del metro, sì. línea del centro. Mira un po' il centro per... Es que te voy a enseñar la línea del metro. Grazie, grazie. Però mi segna... Io ti tengo anche il tuo numero, ma tu tieni su WhatsApp in questo numero? Sí, tengo WhatsApp. Ti scrivo così beviamo un caffè. Sí, Conosciamo. o comemos algo. Kafe, thot, e si arëp. Ma da me pi kafe. Çuna këtoja, më do mua Këta më ka, byrazer më ka se qefa ka qenë të prit këta jo tanë këto kohë me pi kafe. Kujto ky se ajo ka shku në aeroport të prit këta përveç për me pi kafe me këta. O vlla jem. Ka 100 milion banor Meksika. Edhe ti prej Ora. Erdhëm vlla dhe pak Bro, dorë. shumë i zgjuar për leqa bë kështu. Po na dim sa i zgjuar do vlla. Na s'po themi se është i trash. Na dim faktet aty dhanë shefe. E gjeti ku me nejtë sone. Pse ne s'ka? Që si shefa i Vlla, është kam kreta. internetu s'po vin mesazhe vlla. Tani ke vlla, tani ke ma mirë. Se s'po vin mesazhe mua. Jo, po s'dvin vlla, se nuk ka tu interesu kush më duke. Normal si s'vin mesazhet Ore, kur s'po si vin interesohet mesazhet. kush. S'vin mesazhet. Po lexoj mesazhe këtu vlla, kupton? Kam ngecur mesazhe vlla. Ç'do e? Ore kam internet o çuna. Tengo internet o no. Ore s'po vin mesazhe ta vlla. Po s'vin vlla, se sa dhe rruj kush. Jo, jo, për zotin e të di. Do hy me këtë telefonin tjetër, do bëj një provë me këtë se zeur telefoni. Po vlla, po hy me tjetrin. Foto vlla, foto, inshallah ai tjetri më i mirë. Ja një sekonda. Ue, ka ngecur interneti. Nis vlla. lokacionin e goca. E ka bo share location. Danger atë Po hy shkruaj. me tjetrin vlla. Rrezik. Entro contatto. Questo sia lì. Uno, due, tre. Sto entrando con l'altro. Ktheje vlla, ktheja kamerën. Ej. Atë ke lalja. Bravo. Buono, buono personi, muy buono. Ure, pse s'pa çoj e lojën njëra vlla, çon doti unë se çoj dot vlla. A ver, Ta shej unë vlla. estamos en... Nuk e çon sa dot vlla. Tash. Bravo. Ai tash, ai tash e të frem duket rëp. I hodhi dorën në qafë e fiku gocën e huj. O, bo, bo. Si. Jepin e puthje, vlla, puthje si me stil. Jo, Jo, eso es. Era djersi, arë. Ja, që shpejt, ma. Zjarë në lokacion duket, ajo. Po të herë, po të herë, po të herë, Qa, qa plasin, o Grizzly, o Grizzlo, muchas gracias, re Grizzlo, Grizzlo, mira. Na mace, moj. Faleminderit shumë, e Grizzlo. Saluta, Grizzly. O, nene, nene, çuna sa yll. Të vdes unë për ty, a moj. A të keq. Po da jam me vetë, jo sha, sha do ma maj kamere që shtorë. Jam ti buda, Si que eres positiva. të thënë me Hay veti, positividad. që kam, që kam ti. Thot me veti, si me qanë qenë, Ma non negativo. me qanë e lloj qenja të ma këthi korë. Bezos. Shpje, No, ara në ham. dice Ore, thot, Bezos që kam, aquí. që kam mund të që Aquí. ma këthi kamere që shtorë. No, ahí no. No, però la gente, comprendi? Taglia la gente. Grizzly e c'è una rosa per te. Una rosa per te, mira. O të vdes. O ne, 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 çuna. Bravo, bravo, muy famoso, gran... Tuani dhe i lule çuna e lat për një alla, qa bëni alla? E la për një, e bravo. Dinero pa fund. O Peqiso, falemnderit çuna. Peqisi, Valla, falemnderit. O o Grizzly, lungo. Sali Berisha. O lungo, Po, po t'ja faqi, po. po t'ja faqi një herë si ndihet mirë. No, perché dopo jemi aka, non posso... Oh, Grizzly, Rreziko, mira. Rreziko, unë shpion në rrugë sonde. Però non posso Dai e come mene. amico. Posso dare un peso come amico così mira. Non bacio, no, él habla, che dai un peso a ella aquí, come amico, non se può. Më Duket, ja, më duket që nga të fjetë në rrugë sonde lungo. Po do çik durim a vlla se s'bën, si janë të gjitha direkt vlla, kupton? Ta më kanë thënë No, mu e dice ja bacio, no io, tu non mi comprende. Ej, O ej, Peqin, faleminderit et Shkodra. Sonet e koliti. O vlla, këtë unë e kam të këputur vlla, këtë të, e sigurt. Po kur ta nxjerr, kur ta nxjerr vetëm, pa TikTok, kupton? Po, po, po. Dhe ndyshim. Stiamo andando, tranquillo. Ti butta uno cuoricino. Tieni un po', habla un po'. Fai, fai una partita, dici regalos. Tu sei tutto- Ah, más o menos. Más o menos. Sí. Eh? No, no ride con te, tranquillo, con la... Ride perché è umorista, tipo di questo che fa show. Ajá. Come si chiama? Comico. Stand up. Tu comprendes comico in televisione? Ah, fa per ridere la gente. Vedi, il Ríe comico. mucho. Però è simpatico, buono chico. Dame un kër. Dame un kër. ¿Un qué? Un girl. Un girl Ah, es come che il si gatto, dice- come il gatto. Ti, a così. ta bëj pak me qesh, vëlla, se ka ka frikë. Come un girl. ¿Qué? Un girl. E gër, e gër. Nuk ta bëjmë me qesh, vëlla, ne bëjmë si tip klloun ashtu, pse po po na ngel lungo sore te Kolibia. Ja gjemi vetë sonë ku më fjet. O vëlla, moje kamerën ta bëjmë me qesh. Hi. De gato. Do ta siguroj vend ku më fjet sonë, ha? Do ta gjemi vend ku më nejt sonë, vëlla. Ti vesh ktheje kamerën. Vedi si può fare anche in TikTok. E ti ti. No, este es bueno chico. Sí. El más positivo de todos. Ajá. No sto scherzando. O Grizlo, faleminderit shumë Grizlo. Muchas gracias Grizlo. Grizzly. Keme hangër sonë. A thua? O vëlla, super femën vëlla, marrin seriozisht me ta. Po, seriozisht. Dice che è seria chica. ¿Que soy seria? Seriosa. Bravo, bravo. Bellissima. Bella. Simpatica, bel sorriso. Muy guapa. Questa es muy guapa. Muy guapa, simpatica, todo. Positiva. E, positiva, hermosa. Bellissima, mira todos. O Grizzly, faleminderit shumë vlla. Kurse lungo me veti, tu përqafu këta, tu menu dushin e nxehtë. Te përqafu t'ju kujtu dushi i nxehtë, u lagë ujë nxehtë. Centro. Este es San Lázaro. San Lázaro, ¿tú ferma aquí? No, pero tengo que hacerlo de la recarga. E, vai che te do io denaro, tieni. Priso të mbushi që kartën. Posso fumare una sigaretta aquí, per favor? ¿Puedo recargar rápido? Sì, ¿Me signor. espera un Posso fumare una sigaretta aquí veloce? No. No, fuori, aja. No. Non si può. T'ju kujtu që qafte e la. O vlla, ja se po mbushi kartën. Te përqafu t'ju kujtu që qafte e lam, jasteku i but, dushi, shampo dove. Jemi në Meksik, çuna. Do ikim në Belize, Guatemala, Città del Mexico. Do ikim në Sinaloa, Kaliforni. Gjiri Kaliforni sot, çuna. Mos rri afër vlla se po t'hik. Jo, nuk ikë se do bëj biletën. Ah, mirë, shif se trena jo bas sikur atë hike bileta, po hik brapa jo vlla. O vlla, unë s'ka marrë as hotel, as gjë, s'di nga jam. Më toli kjo para, ika me këte unë. Pra, njek e mrapa vlla. Tani, Shif për ndaj tjetër vlla, shif për ndaj tjetër. E forta me gjet ndaj tjetër. nuk kam nerva, o vlla. Me shku mrap shke aeroporti prap bro. Nuk kam Se nerva. një ka ta prap, me shku o vlla. prap në aeroport e si si aeroport. Nerva, vlla. O vlla, e Ah. ti pse s'kam nerva të kap tjetër, vlla, se këtu janë me mira, vlla, nuk mbarohen. E di sa kanë qendër, vlla, është një shesh, vlla, në qendër, quhet pjaca, është një shesh i madh të ikën mendja, është një shesh spektakël, vlla, një pjacë. Atje do të me hik ti pra vlla, atje do na me të Po, paka. është një shesh i madh që është një me pallate antike, e kanë bërë spanjollët. Nuk e di. Amigo, come si chiama il centro di Città del Messico, la Piazza Bella? Come si chiama? La Piazza Grande. Bellas Artes. Come? Bellas Artes. Bellas Artes, dove spagnolo hanno fatto muchas cosas. Sì. Bo, bo. Me më gju mu bashok shoferin e autobusit vlla, me fjet në autobus unë vaj lefq. Jo, do vete. Muchas cosas, do vete në hotel, pa ajo po bën biletën ajo. Jo, vlla. O vlla, me mujt mi shku ke shtëpia asaj e vlla. E po nuk i them dot tani direkt vlla se nuk sa e njota unë kupton vllajin. E mo vlla, po thuj jam pa shtëpi thuj. Ne po e di po s'merr njeri ashtu vlla, nuk Po I këta mora ka marrë nuk- thuj. Këta ka marrë nga Los Angeles thuj vlla. E di vlla po tani se kam mendje te kjo shumë e them dhe ta them sinqerisht vlla. Për zotin. Ku e ke memen tek vlla? Tani dua të gjej hotel që jetësohem edhe të kap në i buzë të mirë si di unë mos do t'i futem keq fare vlla. Do jem në gatishmëri, do kap në i buzë në i ruse në i se me këto se këtu ka shumë turista tuaj vlla, ka shumë nga gjithë bota. Ja ishte njëra në autobus, ishte vetëm. Po ti ku e ke shku shtesh? Ku e ke rrugën? Do iki në qendër të Città del Messico, nel centro. Vado in centro di Città del Messico, sì amico. El bus, però el bus va nel centro. ¿No? Ya que salgan así, ya. Es que creo que fue para no sé si se equivocaron de ruta o qué. Ya le preguntaron. Vlla, me më gju mu një spun Vadorino. Po çuna na gjuni në një avion, vlla. Ora ajo iku fare, vlla. Iku fare ajo, u zhduk, vlla. Vlla, qa pritet ti vlla? Qa menove ti si ka me t'ardh prapa ajo? Jo, s'prita gjë unë. Ja po. Normal se ka për... O vlla, më plasi mua se iku ajo sa tjerë. Scusa, di donde, where are you from? Chile. Cile, piacere, io sono di... Je me hangër dhe ti, Soni. Io turista, solo. Ja se do kap te unë la. Hajde vlla. Viaggia sola? Sí, pero. Ah, Italia, piacere, Lungo de Fieri, di Palermo, Corleone. Sai Corleone? Corleone. Non sai dove sta Policia. Corleone? Erdhën, e kapen. E kapen. Tengo un amigo mexicano de Bérgamo. Io di Corleone, ma Corleone, Palermo. Palermo, Corleone, iku ajo, u zhduk ajo vlla. Ë, Grizzly e çuna. Mira, mira. Grizzly, buttato una galassia. Muchas gracias, amigo. Che stavo dicendo? Tu e io, caffè, amigos? ¿Café? Conosciamo, beviamo caffè come amigos. Dove vive? Ah, Chihuahua. Chihuahua, dove sta? E, po, e, po kjo s'më pëlqen mua vlla, shumë e lodhur. Bravo, bravo, nuk ka për ty ajo vlla. Se është kjo, kjo është, A lodh ajo, bravo. nuk bën kjo vlla. Zban ajo vlla, tamam zban ajo. Plus që unë jam pa lar, pa hequr këto, pa rruajtur. Jo, ti je pa- në rregull. Ti je në rregull, po zban ajo vlla. Nuk kam dhe nerva vlla, për zot. Ajo tjetra iku, e di pse iku ajo, për mos pagonte dy heshin e autobusit për mua. Unë ika pa lek, se tani s'kam karton. Nel centro amigo, muchas gracias. Po si doja bëjsh pa kartë, ti, pa kartë. Ha? Si doja bëjsh pa kartë. Jo, jo, do bëj karton, po tani ika unë. Do marr një hotel unë, do dal darket në një club. Ma aquí Città del Messico, primera vez que stai aquí? A Ma ke è lek lindo aquí, mucho. Kam vlla, kam ja kam ja 100, zora 100 euro me lek kolumbiane vlla. 80 euro. Ja. Zora ca lek, një kam 1000 pesos. I bie 80 euro. O, Vlla, di qa më ndodhi. Bie mua. Vaj, Ah, miku mendja. E bëra prap sot biletën, e bëra dhe i tjetër për dalje nga Meksika për në Chile, për në Peru. Per favor, señora, a me mi lasci nel centro, per favor. ¿Dónde sì? va a bajar, señor? Grazie. ¿A dónde va a bajar? Come? ¿Dónde va a bajar? ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Qué, qué, qué hay o qué? Ma dove sta centro centro? Dove sta centro centro? 20 de noviembre. Dove tutto il centro? Piazza Grande Beja, me dici te, grazie. Faleminderit shumë vlla. ¿Pasa por ahí? Me dici tu donde, per favor. Muchas gracias. Él te dice. Muchas gracias, amigo. O Valtero, faleminderit, na bëni follow të tëra çuna. O Dionis, nesër do kemi gjëra të bukura se unë s'kam fjetur gjumë, vlla, jam i lodhur, e kupton? Jam dhe çik i kutur. Se, jo të fort, kam dy ditë pa gjumë, vlla, dhe jam si i kputur, e kupton? Jom vlla. Jam pa rrujtur, pa qetur, pa gjumë. Valtero, faleminderit Valtero. Me zi po të Vlla, faleminderit shumë e ty, vlla. Cuando vas solo, güey, Rëp na knaqë, vlla. Rëp të shtëpis, kam 3 ditë pa hangër, thot. Ky kush e di do keq ato Na hangër, bëni do para follow jore. të tërë çuna. Na bëni. Ngeci ky. S'ka mo, hiku. Ju nxe prap telefoni. Kam 5 ditë pa hangër, thot që dje.